Përshëndetit dashur miq. Sapo ka nisur këtu në ekranin e Top Channel Hipokrati, si çdo të shtunë me këshilla nga më të ndryshmet për shëndetin. Do të jenë mjek të ftuar në studio, të cilët do t'ju tregojnë më gjerë dhe më gjatë për problematika të ndryshme. Sot problematikat që ne do diskutojmë janë kontrolli i koronareve, do të flasim edhe për disleksinë, me së tjera shqëndroni me Hipokratin. Në këtë pjesë të parë të emisionit do të fokusohemi tek shëndeti i zemrës. Kemi të ftuar në studio një mjeke të mirënjohur radiologe, e cila do të na tregojë dhe do të na shpjegojë si diagnostikohen problematika me arteriet koronare, të cilat më vonë shkaktojnë infarkt miokardi. Albana Shaini, doktoresh, mirë se na erdhët në studio. Kënaqësit ju kemi si gjithmonë. Tani, sa e kemi kulturën ne për ta kontrolluar zemrën? Le ta nisim këtu. Zemra është organ kryesor në organizëm, i cili punon gjatë gjithë kohës, pa ndërprerje, dhe si e tillë, ne nuk mund të jetojmë dot pa punën e saj. Pra, momentet që ne mund të jetojmë pa funksionuar zemra janë shumë të shkurtra. Dhe si e tillë, shpeshherë dëgjojmë evente të papritura të njerëz apo të pacient që ishte shumë mirë, ishte në gjendje të shkëlqyer dhe papritur bëri një infarkt miokardi. Dhe kjo gjithmonë shoqërohet me habin e familjarve apo dhe me habin e njerëzve që rrethojnë, pasi zemra jon mund të funksionojë edhe kur ato arteriet që ushqejnë muskulin e zemrës mund të jenë të bllokuara në një nivel të konsiderueshëm dhe prap njeriu mund të arritë të përballojë kërkesat e jetës, sidomos kur bën një jetë sedentare pa aktivitet të madh fizik. Dhe mund të ndodhi që në një efort të vogël fizik zemra të dojë më shumë oksigen, të dojë më shumë gjak për të punuar muskuli i zemrës, dhe në këto momente zemra përballet me një pamundësi për ta marrë këtë gjak dhe këtë oksigen, sepse arteriet të cilat e ushqejnë këtë muskul janë të ngushtuara. Janë të ngushtuara ndonjëherë në mënyrë severe, pra shumë të rëndë, dhe në këtë moment pacienti krijon simptomatika, pra vjen me dhimbje të forta të zemrës, në dhimbje në regionin e krahërorit, dhe mund të vijë në disa raste dhe me instalimin e një infarkti të miokardit. Dhe ideja është që njerëzit mirë është të mos përballen me spitalin në momentin kur ndodh eventi vaskular, sepse në ato raste ne vërtet rrezikojmë jetën seriozisht dhe fatmirësisht sot ekzistojnë posibilitete në Shqipëri që njerëzit të kryejnë koronarografi, të kryejnë ekzaminime, të bëjnë vendosjen e stenteve apo dhe bypasset koronare, por e mira do ishte që ne ta shmangnim këtë, të t'i dilnim përpara, ta parandalonim këtë event vaskular. Dhe që të jemi në kohë për ta kapur këtë patologji, duhet që në një farë moshe të gjithë të kemi një lloj kulture apo një lloj edukate që të dimë se si e kemi ne sistemin e arterieve koronare. Janë këto arterie që janë shumë të holla, janë milimetrike, pra mund të kemi një diametër 4 mm, 5 mm të arterieve, dhe ato duhen kontrolluar me metoda nga më të ndryshmet, qoftë me vizita kardiologjike, qoftë me ekokardiake, qoftë me provë ushtrimore, qoftë me enzimat kardiake, por ajo që unë do doja t'i jepnim pak zë sot, është skaneri i arterieve koronare, që për fatë të mirë në Shqipëri ka vite që kryet, me modesti po e them që unë kam qenë e para që e kam bërë në Shqipëri si teknik, dhe që në vitin 2007 kemi filluar ta implementojmë në diagnostikën arterieve koronare, dhe është një ekzaminim jo invaziv, që kryet shumë shpejt, kryet për çështje sekondash, do me thënë zgjat shumë pak ekzaminimi, dhe pacienti merr një informacion shumë të detajuar mbi gjendjen e arterieve koronare. Dhe duke qenë se është ekzaminim jo invaziv, nuk i duhet as të fusi kateter në trup, as të qëndrojë në spital dhe të ketë kosto ekonomike të larta, dhe vazhdon jetën e tij direkt mbas ekzaminimit. Do me thëmë, përveç ekografisë apo EKG-s, ka edhe skaner për zemrën. Kjo skaneri i zemrës detekton problematika në arterja, apo jo, doktoresh? Skaneri i zemrës, skaneri dhe rezonanca e zemrës, sepse dhe rezonanca është përdoret po gjerësisht për vlerësimin arterjeve koronare, kanë revolucionarizuar diagnostikën e sëmundjeve koronare. Sepse ne ikone nuk i shikojmë dot arterjet koronare, sigurisht, as në provën ushtrimore, por ne
hamëndësojmë apo mendojmë që duke pasur disa të dhëna jo korekte në këto ekzaminime mund të kemi probleme me koronaret. Ndërsa kur bëjmë skaner dhe rezonancë të arterive koronare ne vlerësojmë në mënyrë objektive, pra ne shikojmë arterien, shikojmë nëse është e bllokuar, nëse është estenozuar, pra e ngushtuar, dhe sa estenozuar është. Dhe në të njëjtën kohë shikojmë dhe cualitetin e plakave aterosklerotike. Pra ne shikojmë nëse kemi të bëjmë me plaka të kalcifikuara, apo me plaka të buta, apo me plaka mikse, me plaka të ulqeruara, që janë akoma më të rrezikshme, sepse mund të shkoliten shumë shpejt materiale yndyrore që ato kanë brenda dhe të bllokojnë enë që janë akoma detektim më të vogla. Shumë i detajuar, shumë... Po, dhe për këtë doja të specifikoja që unë e dua shumë këtë teknik sepse më hap pjesën më të madhe të punësime, por kërkon skanera, aparatura me shumë detektor, pra që gjatë një rotullimi të lampës ne të përftojmë shumë pamje të zemrës në gjitha këndet dhe sa më shumë pamje gjatë një rotullimi të marrim, po e them në fjalë të popullore që të kuptohet, aq më rezolucion të mirë ka imazhi, sepse bëhet fjalë që ne duhet të shikojmë struktura brenda strukturave shumë të vogla. Sa pra, thatë ju ishin këto arterit nga 5 mm? Ato janë nga 5 mm më e madhja, por pastaj të tjera vijnë edhe më të holla dhe ne që të arrim të marrim informacion sa më të mirë bëjmë prerje që janë me 0.625 mm wow. Trashësi. Pra, në bazë të këtyre prerjeve kaq të holla ne përftojmë një rezolucion shumë të mirë spacial, pra arrim të dallojmë pika të vogla që vetëm syri mund t'i dalloj, ajsa e kanë masin që t'i dalloj syri, dhe një rezolucion temporal shumë të lartë, pra ekzaminimi të kryet në një kohë sa më të shkurtër të mundshme, që ne ta stopojmë, si me thënë, zemrën atë moment që e fotografojmë. Pra ne tentojmë që ta marrim imazhin duke e friz, duke e frizuar zemrën në mënyrë virtuale, kuptohet? Prandaj koha e skanimit duhet të jetë sa më e shkurtër që të jetë e mundur. Dhe sigurisht jo të gjitha aparaturat mund ta bëjnë këtë ekzaminim, kërkohen aparatura cilësore që janë skanerat e gjeneratave të reja dhe për fat të mirë posedohen dhe në Shqipëri në shumë klinika dhe spitale. Tani mirë do ishte ta bënin të gjithë, por në cilat raste rekomandohet me urgjencë që të bëhet kjo? Gjithmonë skaneri koronareve indikohet nga mjekët, sepse nuk mund të vijë vetë individi dhe ta kërkoj, ka dhe pacientë që lexojnë dhe googëllojnë edhe marrin informacione dhe sigurisht që kanë të drejtë edhe ata të sugjestionojnë për këtë ekzaminim, por kardiologët në përgjithësi e kërkojnë në pacientë që kanë histori kardiake, që ka ndodhur një vdekje në familjen e tyre në mosha relativisht të reja, pra prindrit ose motra, vëllezër, dhe sigurisht që këta pacientë quhen pacientë me risk më të lartë për të bërë sëmundje koronare. Pacientët diabetik. Diabeti është një sëmundje e vendeve të e kohëson, do me thënë, e vëndeve të industrializuar, po dhe në Shqipëri ka shumë njerëz me diabet, i rrisë shumë shanset që ne të kemi sëmundje të arterive koronare. Pacientët që konsumojnë shumë duan, që konsumojnë alkohol, janë më të prirur për të bërë plaka aterosklerotike, dhe njerëzit që shtojnë në peshë obezë dhe njerëzit që bëjnë jetë sedentare, pa aktivitet fizik, sigurisht janë më të prirur për të bërë plaka aterosklerotike dhe ngushtime të arterieve koronare. Por, ajo që do të thosha me keqardje, është që ne shofim mosha gjithnjë dhe më të reja që bëjnë infarkt e miokardi. Dikur, kur unë kam filluar të mere me mjekësi, shikonim bi 50 vjetë, shikonim rastet ralla. Tani shikojmë 30 vjeçar me infarkt e miokardi, me ngushtime severe të arterieve koronare, dhe kjo është... Keqë ushqyrja, ushqyrja është një nga arsyet, stili jetesës është një nga arsyet, pesha që lidhet përsëri me ushqyerjen, që shohim shumë të rinj që kanë obezitet, kanë pesha që duhet t'i trajtojnë në mënyrë emergjente, sepse rrezikojnë organet e tjera. Dhe sigurisht që skaneri koronareve bëhet si ekzaminim rutinë, për para çdo ndryrje kardiake, nëse do vendosim valvula në zemër, duhet pa tjetër të shofim se si i kemi arteriet koronare. Ajo që ne përftojmë më shumë përveç se vlerësimit të arterive koronare, ne gjatë kohës që bëjmë skanerin e koronareve, ne shikojmë dhe arterien pulmonare, që është një arterie shumë e rëndësishme, që çon gjaku në mushkri, dhe vlerësojmë nëse ajo ka tromboemboli pulmonare, që është prapë një event vaskular shumë i rëndësishëm. Ne në të njëjtën kohë mund të vlerësojmë nëse kemi një kancer pulmonar, nëse kemi metastaza pulmonare, nëse kemi sëmundje të mushkrive,
ujë në zemër apo ujë në mushkëri, limfoma dhe situata të ndryshme që mund të jenë të prekin strukturat e tjera për e zemrës. Pra është një ekzaminim që shërben jo vetëm për të vlerësuar arteret koronare, po i referuar nga një radiolog, të jep informacion të detajuar edhe për strukturat e tjera që i kanë në afërsi zemra dhe ndihmon mjekun kardiolog apo mjekun që po hulumton rastin për t'i dhënë informacion sa më të detajuar edhe për organet e tjera në afërsi të zemrës. Dhe ku rekomandoni ju që duhet të vi dikush dhe të filloj të shqetësohet, të nisi me check-upet, të nisi me EKG-n, me ekografi, ndoshta edhe me skaner të zemrës? Rreth çfarë moshe? Cilës mosh? Ju thatë që 30 vjeç mund të filloj, po për afërsisht, okay, një mesatare. Nëse pacienti ka histori në familje, sigurisht mirë është të vi 10 vjet para se t'i ketë ndodhur mosha e humbjes familjarit. Pra, po themi nëse to. Një prind ka vdekur 50 vjeç, mirë është që fëmia të vi rreth moshës 40 vjeç. Nëse ka veset të tjera apo konsumim të lëndëve, siç ju thash, cigares edhe alkoolit, varet sa severe i ka këto konsumime, sigurisht që duhet të vi të paktën vi moshën 40 vjeç burrat dhe 45 gratë, sepse burrat janë më të prirur për të instaluar pllaka aterosklerotike në arteriet koronare. Mund të indikohet edhe duke parë arteriet karotide, për shkak arteriet që ushqejnë trurin, janë arterie me diametër relativisht të madh, janë arterie të konsiderueshme në diametër, por nëse ato kanë stenoza kritike, përfituroni çfarë stenozash mund të kenë koronare, që janë shumë më të holla se sa ato. Çfarë është një stenozë? Stenoza është ngushtimi i lumenit, pra nëse ne përfiturojmë si një tub një arterie, lumeni është gjithë pjesa e brendshme e arteries dhe nëse pllaka aterosklerotike rritet brenda lumenit, është stres yndyrore, doktoresh? Yndyrore me kalcium, me po kryesisht element yndyror. Qartë. Dhe pacientët, meqense përmende edhe check-up-in Gerta, pacientët që evidentojnë nivelet larta të yndyrnave në testin e lipidogramës, pacientët që shikojnë përgjigje ekuivokale apo të dyshimta të provës ushtrimore, apo shikojnë shenjat të dyshimta në EKG, edhe kur nuk kanë simptomatologji kardiake, duhet të shikojnë arteriet koronare. Në rast se kanë shenjat të dyshimta në një provë ushtrimore, mbas një prove ushtrimore normale, kanë bërë provën tjetër ushtrimore dhe shikojnë që ka një dyshim, atëherë sigurisht që duhet të suspektohet për arterie koronare dhe idealja do ishte që ne me anë të këtij testi, pra të përjashtonim prezencën, sepse për të përjashtuar sensitiviteti i skanerit të koronareve është pothuajse 100%. Pra kur ne themi që ky pacient nuk ka pllaka në arteriet koronare, pra nuk ka stenoza, nuk ka ngushtimin arteriet koronare, këtë e themi me 100%. Kur vjen puna për të thënë që ky pacient ka pllaka në arteriet koronare dhe ka stenoza severe apo të moderuara apo të leta, sigurisht nëse shikojmë stenoza kritike, ne pacientin e referojmë për koronarografi, që është ekzaminimi që në të njëjtën kohë dhe diagnostikon por edhe e trajton pacientin. Dhe në këtë mënyrë shpëtojmë edhe jetën e pacientit. Pra, që të mos shkosh direkte në koronarografi, skaneri i zemrës është adaptiv. Është pothuajse ekuivalent për diagnostifikim. Vetëm që skaneri vetëm diagnostikon, kurse koronarografia edhe trajton në të njëjtën kohë. Se mund të vendosin ndonjë stent gjatë procesit. Tani ndalem, do të lutesha që skaneri koronareve përdoret në të njëjtën kohë dhe për të vlerësuar qetësinë e stenteve, patentën e, domethënë sa patent janë stentet që ne kemi vendosur në koronare. Kardiologët shpesh e rekërkojnë kur kemi vendosur disa stente në pacient, kërkojnë skaner të koronareve që ne të shikojmë nëse stenti është bllokuar përsëri apo është i lirë. Dhe kërkojnë edhe kur bëjnë bypass-e të artereve koronare për të parë nëse bypassi funksionon, është funksional apo është bllokuar dhe bypassi, sepse shanset që të bllokohen dhe bypasset ekzistojnë. Kështu që në varësi të shenjave klinike të pacientëve, ne i kryejmë të ekzaminime edhe në këto situata. Shumë e rëndësishëm disa funksionesh skaneri i zemrës, por unë dua të ndalem pak tani tek rrezatimi, ajo të cilës i friksohen shumica atyre që na ndjekin. E kemi një skepticizëm gjithmonë para se të themi që do shkoj të bëj skaner. Sigurisht që skaneri i koronareve është ekzaminim me rrezatim ionizues, me rrezatim X që si të gjitha skanerat dhe nga që kërkon rezolucion të lartë të imazhit dhe rezolucion spacial, rrezatimi është një problem, por të gjitha aparaturat e reja që po prodhohen dhe që vazhdojnë të prodhohen, industria e diagnostikës radiologjike është një industri që ecën me ritme shumë të shpejta,
gjithmonë tentohet që të kemi një modulim të dozës së rezatimit, që do të thotë që ne të rezatojmë pikërisht atë pjesë të ciklit kardiak ku ne do i marrim imazhe dhe do t'i përpunojmë, jo gjatë gjithë ciklit kardiak. Pra, ka aparatura të fundit që mundohen ta ulin dozën e rezatimit gjatë një pjesë të ciklit kardiak, imazhet e së cilës ne nuk na ndihmojnë për të bërë përpunime të mëpashme. Është një çik teknike situata, sepse ne bëjmë prerjet aksiale, pra prerjet bazë të zemrës, dhe pastaj kemi një punë që e quajmë post-processing, që e bëjun me teknikët e imazherisë që ne përpunojmë arterje dhe nxirim ato në mënyrë virtuale si një koronarografi, pra si një negativ i koronarografisë. Nëse në koronarografi arterje duken të zeza, ne nxirim të bardha dhe në të njëjtën mënyrë të gjithë të punë që quhet post-process ne e bazojmë të prerje duke selektuar fazat të ndryshme të ciklit kardiak. Sepse kur bën skanerin e koronareve, pacienti është dhe me EKG të instaluar në trup, pra ne shikojmë dhe kurbën e zemrës dhe e monitorojmë gjatë gjithë kohës që injektojmë kontrastin e monitorojmë edhe ritmin e zemrës së pacientit. Bukur. Kur një pacient ka dhimbje gjoksi, çfarë rekomandohet të bëj direkt? Do të thënë, a rekomandohet direkte skaneri i zemrës apo janë njësër procedurash të tjera që duhen ndjekur? Nëse pacienti ka dhimbje gjoksi, duhet ndarë nëse është një dhimbje akute, pra një dhimbje instaluar me njëherë, apo kemi të bëjmë me një dhimbje kronike që mund të zgjasë disa ditë apo disa muaj. Sigurisht që dhimbjet kronike në nivelin e krahërorit nuk është se lidhen a priori me zemrën. Por që të përjashtojmë shanset për të pasur një sëmundje të arterieve koronare, në këto raste mund të indikohet skaneri koronareve. Dhe çfarë ndodh, Gerta? Ne mund të shohim që kemi anomali të lindura të arterieve koronare. Pra, mund të kemi anomali të pozicionit të arterieve koronare, që ka raste në shumicën e trajektorës së tyre janë trajektore beninje, pra janë futje brënda në muskulin e zemrës të arterjes koronare, apo pozicionim në anë të kundërt të daljes normale të tyre, por ka dhe raste ku ne shikojmë që një arterje koronare është e lindur në një pozicion që kalon midis dy strukturave vaskulare kryesore të trupit, siç është aorta dhe arteria pulmonare, dhe kur pacientit i duhet të vrapoj, të ngjisi shkallët apo të bëjë një efort fizik të çfarëdo llojshëm, ajo arteria shtypet nga që dy arteriet e mëdha mbushen, aorta dhe arteria pulmonare mbushen shumë e gjak, ato shtypin arterien koronare dhe mund të çojë edhe në vdekje të papritur. Wow. Pra, një pjesë e rasteve, kjo është lindur, kjo është anomali lindur, dhe një pjesë e sportistëve që vdesin në fush, në mënyrë të papritur, që mund të kenë një kapacitet fizik shumë të mirë, pra kanë bërë një jetë shumë normale me forte fizike, me kontrole të ndryshme, që nuk rezulton, që vdekjet e papritura në fush janë një suspekt për arterje koronare të lindura në trajektore malinje, i quajmë ne, e quajmë trajektore të keqe, këtë kur futet midis dy strukturave. A dërko, mund të bëjmë sportistëve këtë, a rekomandohet t'ja bëjmë skanerin sportistëve, sepse detekto ka shumë problematikat lindura, defektet lindur. Për mua, sportist që janë në eforte fizike të vazhdushme, si që janë futbolistët apo dhe sportist profesionist që kryen aktivitete të vazhdushme fizike, do ishte me vend që të shikonin se si kishin arterit koronare, sepse ka shumë anomali, ka shumë situata, mund të kemi bridge të arterieve koronare, futje brënda në muskul, mirë po në momenti që muskuli kontraktohet, a i është typ arterien dhe kryon simptomatika kardiake në varsit të efortit. Ose mund të kemi zhvillim të një rësan, pra arteria e majt mund të jetë më zhvilluar se sa arteria e djath. Dhe në këto raste, nëse bëjmë një infarkt në teritorin arterisë e majt, ne bëjmë infarkt i gjërë sepse atë teritor do të ushqente arteria e djathtë e cila ka lindur e pa zhvilluar. Dhe për t'i parë këto gjëra, këto nuk mund të hamëndsohen me asnjë teknik tjetër, përveç se me skanerin e koronareve ose me rezonancën e koronareve. Ju paka shumë mbulua të gjitha këshillat, po ndoshta një këshill të fundit, doktoresh? Këshilla më e madhe është që njerëzit të bëjnë jetë të shëndetshme, të ushqejnë mirë, është shumë e rëndësishme, sepse imprenjimi i pllakave aterosklerotike nuk fillon kur rritemi, fillon që në moshën 10 vjeçare. Pra, nëse ne ushqemi keq që në fëmijëri, ne pasoja do t'i vuajmë disa vite më vonë dhe nuk shpëtojmë dot nga këto pasoja. E para kjo ishte më e rëndësishmja dhe shikoj shumë të rinj që do t'i bëja një thirrje të tregojmë kujdes ndaj peshës së tyre. Pesha nuk është vetëm për estetik, është sëmundje dhe normalisht shoqërohet me shumë evente të rëndësishme në të ardhmen.
dhe sigurisht të ndiqen, të kontrollohen nga mjeku kardiolog, i cili, duke qenë se skaneri koronareve tani është një teknikë që kryhet pothuajse rutinë, i indikon drejt këtij ekzaminimi në rastet kur i selekton për të përftuar apo jo nga ky ekzaminim. Doktore Shalvana Shahini, si gjithmonë, kënaqësi që ju kishim në studio, ju mirëpresim sërish. Ndërkohë të dashur miq, do të hidhemi në pjesën e dytë të emisionit tonë, do të flasim me një logopede. Qëndroni me ne. Në këtë pjesë të dytë të emisionit ne do të flasim për disleksinë, miq. Do të flasim për këtë çrregullim të nxënjes, i cili shfaqet rreth moshave 6, 7 edhe 8 vjeç. Çfarë duhet bëjmë ne prindrit për ta dalluar? A dallojmë dot kollaj? Do të zgjatemi më me detaje tek disleksia, tek çrregullimi i nxënjes me të ftuarën ton, logopeden Aurora Lushej. Mirë se na erdhe Aurora. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi të kemi në studio. Ta nisim së pari me pyetjen se çfarë është disleksia. Atë disleksia, siç e thatë dhe ju, është një çrregullim i të nxënjes që shfaqet kryesisht në moshën shkollore. Mm-hmm. Është prezent dhe manifestohet me simptoma të ndryshme që përgjithsisht kuptohen gjatë leximit, gjatë shkrimit, pra vështirësi të tilla që fëmia i manifeston në moshën shkollore, në momentin që fillon klasën e parë dhe mësuesja arrin të shikojë tek fëmia që nuk po ecën krahasimisht me fëmijët e tjerë me moshatar, nuk po ecën siç duhet, sepse shfaq vështirësi për sa i përket bashkimit të rrokeve për të formuar fjalët apo mënyrës se si shkruan, pra shpeshherë të shkruan right është i pakuptueshëm ose dhe vetë fëmia nuk arrin që ta dëshifrojë atë çfarë ka shkruar. Janë këto ato simptomat e përgjithshme, por përgjithsisht mund të vijnë re edhe problematikat e tjera që lidhen me aspektin e gërmëzimit, pra të kuptuarit se si formohet një fjalë dhe ndarjes së fjalës në shkronjat që përbëjnë atë. Edhe konceptet kohore janë shpeshherë të vështira për fëmijët që kanë disleksi ose problematika të nxënjes. Për shembull, një fëmijë që ka disleksi shpeshherë has vështirësi për të mësuar ditët e javës, muajt e vitit, që janë disa, le të themi, koncepte kohore që e angazhojnë fëmijën për të mësuar hallkat njëra pas tjetrës. Pra, si të thuash, diçka e strukturuar, fëmia ka të vështirë për ta mësuar. Mund të mësoj për shembull një ditë të javës, por momentin që i kërkohet i thotë të gjitha për një herë, që ai ngatron, mund të thotë ditën e parë, thotë të fundit, mund të lër ditë të caktuar të javës pa i thënë fare dhe i duhet ndihmë e vazhdueshme e strukturuar për të mësuar në formën e duhur. Aurora, ju përmendët që kjo nxënja fillon në rreth moshës 6. Po mirë, tani në parashkollor mësohen këto koncepte si ditët e javës apo edhe numrat, edhe gërma, edhe shkronjat kanë filluar mësohen. A mundet ta kapi një edukatore që në kopësh pra që në parashkollor pa një problematik? Po. Përgjithsisht në moshën e parashkollorit mund të evidentohen problematika të tilla, duke qenë se edhe vetë struktura e parashkollorit tani është le të themi është shtyrë drejt mësuarit të shkronjave, të numrave, koncepteve kohore. Kështu që mund të evidentohet edhe para moshës 6 vjeçare kur fëmia zakonisht fillon klasën e parë. Dhe kur arrin prindit të kuptoj këto probleme, a shprehen tek fëmijët këto deficite, për shembull në të folur? A ka ndonjë dallim? Ajo çfarë mund të themi, nisur nga studime të shumta, por edhe nga praktika e punës së përditshme, shpeshherë vjen të re që fëmijët që kanë vështirësinë të nxënë e manifestojnë të vështirësi edhe para moshës, edhe para shkollorit ose moshës shkollore, sepse shpeshherë manifestojnë një vonesë gjuhësore ose një vështirësi me përqendrimin. Pra janë këto si thush ato paraardhset e vështirësisë të nxënë më pas. Kështu që shpeshherë kur ne na paraqitet një fëmijë që ka problematika me të mësuarit, me të nxënit, ka një vonesë gjuhësore, një vonesë në të folur, e kemi atë le të themi një farë predispozite që ky fëmijë më vonë në moshën shkollore do ketë vështirësinë të nxënë. Pra, shpeshherë janë të lidhur në bashkë. Të folur mund të jetë një komban alarmi. Mund të jetë një komban alarmi për problematika në të nxënë më pas në moshën shkollore. Edhe për qëndrimi dhe mungesa e përqendrimit mund të jetë edhe kjo një komban alarmi. A kanë probleme në lexim dhe probleme në aftësinë të shkruar këta? Po. Po, disleksia është specifikisht për të lexuarin, pra lidhet është një nga ato çrregullimet e vështirësive në të nxënë që është specifikisht për të lexuarin. Disgrafia është ndërkohë për pjesën e të shkruajturit, që janë të ndarë le të themi me terma të ndryshëm. Po në çështë ka probleme me matematikën, nuk diskalkulia, edhe kjo ka një emër të veçantë. Është. Po, është diskalkulia dhe përfshihet edhe kjo në vështirësitë në të nxënë. Për sa i përket pjesës së disgrafisë, shpeshherë fëmijët që kanë këtë problem, pra vështirësinë të nxënë për sa i përket të shkruajturit,
kanë vështirësi për të shkruar në formë të saktë ose për të ruajtur orientimin në fletë. Pra shkrimi i tyre mund të vazhdojë me një shkronjë të vogël, më pas zmadhohet, pra nuk arrin dot të ruajnë orientimin dhe përmasën e shkronjave në momentin që janë duke shkruar. E kanë më të lehtë kur kopjojnë sepse e kanë shembullin aty, por nëse lihen për të realizuar një shkrim që është në formë diktimi, për ata është shumë e vështirë sepse duhet ata vetë të koordinojnë mënyrën se si duhet të shkruajnë shkronjat, se si duhet të ndjekin përmasën, orientimin, drejtimin e fjalis. Për sa i përket më pas pjesës së disleksisë, pra pjesës së leximit, siç e shpjegova më përpara, kanë shumë të vështirë për të bashkuar fjalët dhe për t'i ndarë fjalët. Pra, nëse jepet një fjalë e plotë dhe ata duhet ta gërmëzojnë, është shumë e vështirë për ata të kuptojnë se si organizohen këto shkronja për të kombinuar fjalën. Nëse i thuhet një fëmijë që duhet të bashkojmë shkronjat me njëra tjetrën ose rrokët me njëra tjetrën, është një proces goxha i vështirë. Pra, për një fëmijë që është në moshën 6-7 vjeç mund të jetë e lehtë sepse edhe në parashkollor është le të themi prezantuar edhe e ka praktikuar këtë gjë. Me një fëmijë që është me disleksi është shumë e vështirë dhe duhet një përsëritje e vazhdueshme në mënyrë që ta aftësohet në këtë gjë. Ndalemi tek diskalkulia tani. Çfarë bën një fëmijë që ka diskalkuli? Domethënë nuk për llogarit mirë, i vendos numrat keq, si demonstrohet? Diskalkulia manifestohet në të shumtën rasteve me problematika me zhvillimin e mbledhjes, zbritjes, shumëzimit, pra ne nisemi gjithmonë krahasimisht me moshatarët, gjithmonë duke u krahasuar me ata, sepse nuk e krahasojmë fëmijën vetëm me një fëmijë të grup moshës së tij, por me disa fëmijë ose duke u bazuar në studime të ndryshme që kanë le të themi kanë marrë si shembull shumë mira fëmijë për të dalë në atë konkluzion. Fëmijët që kanë diskalkuli hasin vështirësi për të realizuar mbledhjet dhe zbritjet, shumëzimet dhe i duhet një ndihmë e vazhdueshme në mënyrë që t'i memorizojnë. Ka fëmijë me diskalkuli që mund të realizojnë disa veprime për sa i përket tyre që përmenda më përpara, por shpeshherë kanë mësuar në mënyrë mekanike, pra jo në mënyrë logjike. Ndaj dhe shpesh mësuesit i thonë prindërve në këto raste që duhet të mësojnë në mënyrë logjike, jo në mënyrë mekanike, sepse duhet që fëmia të aftësohet që kur pyetet për këtë gjë të di ta realizoj në forma të ndryshme. Edhe nëse pyetet sa bën 2 + 2 të thot 4, po edhe nëse pyetet sa bën 1 + 3 të thot sërish 4. Pra ta kuptoj që i njëjti numër mund të ndahet në numra të ndryshëm. Pra kjo është ideja e përgjithshme e diskalkulisë. Personi kyç, me sa kohë kuptoj, është mësuesi. Evidenton shumë problematika tek nxënësit. Ekziston mundësia që mësuesit i kalojnë ndonjë një problem dhe mos e njoftoj tani prindin? Ne gjithmonë nisemi nga ideja që sot mësuesit janë shumë të përgatitur, janë të trajnuar, mundohen të marrin pjesë në seminare të ndryshme. Por, duke mos qenë specialist të fushës në sensin që të jenë logoped ose një specialist tjetër që evidenton vështirësitë në të nxënë, mundet dashje pa dashje të kaloj diçka. Por për sa i përket më pas pjesës tjetër, jo vetëm pjesës mësimore, po për sa i përket pjesës së përfshirjes së fëmijës edhe në aktivitete të tjera, ata mund të evidentojnë sepse fëmijët që kanë vështirësinë të nxënë shpeshherë shfaqin vështirësi edhe në ndjekjen e rregullave të lojës me bashkëmoshatarët e tyre. Pra momentin që janë duke luajtur me fëmijët e tjerë, me shokët dhe shoqet, e kanë vështirë të ndjekin rregullat dhe mund të le themi të veçohen ose të ndihen inferior, të mos marrin pjesë në lojë, kështu që kjo është një le themi një këmban alarmi që i aktivizon mësuesit që të mundohen të kuptojnë dhe të zbulojnë më shumë se si është situata dhe më pas të flasin me prindërit për të dërguar fëmijën tek specialisti. Kam dëgjuar që ekziston dhe disleksi që ti e shikon imazhin pasqyrë, pra e shikon për së prapthi një shkrim. Pa. A është kjo një rast i më i rëndë i disleksisë? Jo, është një nga ato simptomat e përgjithshme të disleksisë. Pra fëmijët përgjithsisht, fëmijët me disleksi në momentin që janë duke lexuar një shkrim, shkronjat të duket sikur janë të përzierë, sikur lëvizin, pra lidhet edhe me fokusin patjetër, por që duket sikur janë duke lëvizur dhe e kanë atë le të themi disa shkronjë ose disa numra, për shembull siç është 3-shi, 6-ta, 9-ta, S, shkronja S numri 2 i ngatrojnë me njëra tjetrën, pra mundet për shembull numrin 6 ta realizojnë ta bëjnë 9 ose ta lexojnë si numrin 9. Pra ideja e shkronjave dhe numrave të ngjashëm, pra ata është vështirë për t'i diferencuar. Ndaj edhe në terapi gjithmonë punohet me diferencimin e këtyre elementeve që janë të ngjashëm me njëri tjetrin. Bukur. Ka raste kur disleksia kuptohet vonë, mund t'i shpëtojë dhe ta kapësh rreth moshës 8 ose 9 vjeç?
Po. Mbas edhe më vonë, sepse e para një herë mundet simptomat të jenë më të lehta se në disa fëmijë të tjerë. Mundet që fëmia të ketë shumë vullnet, ka punuar shumë me veten ose prindi ka punuar shumë me fëmijën gjatë gjithë kohës dhe disa simptoma janë, le të themi, janë zbutur, janë eliminuar. Kështu që mund të evidentohet dhe më vonë. Në ato raste kur evidentohet vonë, normalisht duhet të vazhdohet marrja e ndihmës terapeutike sepse është një ndihmë për fëmijën dhe jo vetëm në atë moment kur fëmia është i vogël, por është një ndihmë për atë kur ai të rritet sepse do jetë integrimi shumë më i mirë në shoqëri dhe tregimi aftësive që individi ka shumë më lehtë kur ai arrin që të le të themi të shfaq gjithë ato mundësitë dhe njohuritë që ka. Momentin që fëmia ndihet i trysnuar ose le të themi nuk ndihet i suksesshëm në atë që bën, shpeshherë kjo ndodh këtë pjesën e izolimit që nuk e lë të shfaq gjithë aftësitë që ai ka. Dua të ndalim pak tek prindrit. Sa të vështirë kanë ata të pranojnë disleksin tek fëmia, se në fund fare trëmbesh pak kur dëgjon që është rregullimi i nxënjes. Përgjithsisht ajo çfarë vjet re së fundmi është që prindrit janë ndërgjegjësuar dhe mundohen çdo ditë më shumë që të ndihmojnë fëmijën e tyre për të kapërcyer gjendjen ose vështirësinë që fëmia po has dhe shpeshherë drejtohen tek specialistët edhe kur fëmia është në moshë të hershme. Ndaj mund të them që aktualisht është kënaqësi dhe për ne si profesionistë që shohim prindërit që vinë dhe duan ta ndihmojnë fëmijën e tyre. Kur i themi që kemi një problematik, një vështirësi në të nxën, pa diskutim momenti i parë është një trembje, por ja shpjegojmë që kjo me ndihmë dhe me punën e duhur terapeutike ka përcehet dhe fëmia arrin që të funksionojë në formë normale për sa i përket pjesës akademike. Kështu që nuk është diçka le të themi për të shqetësuar aq shumë, sepse duhet punuar, duhet përkushtim dhe do ta kapërcejmë së bashku. Janë bashkëpunues përgjithsisht. Patjetër ka dhe prindër që mund të trembën jashtëzakonisht shumë, mund ta marrin si diçka që është vërtet shumë e rëndë dhe ta përjetojnë keq nga ana emocionale, por që terapisti nuk punon vetëm me fëmijën, punon edhe me prindin në mënyrë që e gjithë puna të realizohet në formën e duhur dhe prindi të jetë mbështetës, bashkëpunues dhe jo le të themin atë stadin e ankthit dhe stresit që e përjeton çdo gjë në mënyrë të gabuar në thonjza, sepse këtë stres dhe ankth ja përçon fëmijës, dhe ndërkohë fëmia nuk arrin që të zhvillojë siç duhet aftësitë akademike, duke mos pasur më pas as progres pjesa e terapisë. Pra të gjitha janë lidhura bashkë me njëra tjetrën. A është vërtet që disleksia paraqitet më shumë tek fëmijët meshkuj sesa tek femrat? Po, është vërtet. Dhe pse kjo gjë? Nuk është se ka ndonjë shkak, një predispozitë të caktuar, por që kjo është zbuluar me anë të studimeve të ndryshme që përgjithsisht problematikat në të nxënë dhe problematikat e tjera gjuhësore përgjithsisht kanë raport më të lartë tek fëmijët meshkuj. A dihen shkaqet të disleksisë? Janë kryesisht shkaqe gjenetike. Pra një fëmijë me disleksi ose me problematika në të nxën, shpesh dhe në pjesën më të madhe të rasteve ka dikë në familjen e tij që ka pasur një problematikë të caktuar për sa i përket aftësive në të nxën. Kështu që qëndrojnë brenda shkaqeve gjenetike. Dhe sigurisht faktor, le të themi që e ndihmojnë për keq situatën dhe gjendjen në të cilën fëmia ndodhet, është momenti kur prindërit nuk angazhohen për ta ndihmuar fëmijën për sa i përket zhvillimit të aftësive në të nxënë ose kur fëmia nuk ndjek për shembull parashkollorin, kopshtin që e ndihmojnë atë të jetë më i organizuar dhe të mësojë më tepër për sa i përket aftësive akademike. Pra këto janë ato faktorët që e vështirësojnë gjendjen në të cilën fëmia ndodhet. Që se kemi përballë një fëmijë me ADHD dhe një fëmijë me disleksi, cili është rast më problemor për ju profesionistët? Varet gjithmonë nga niveli i vështirësisë. Pra nuk mundem dot të them se cila është më e vështirë sepse varet gjithmonë nga fëmia. Ka fëmijë që kanë problematika të theksuar me përqendrimin, me fokusin, me vështirësi gjuhësore, siç është një fëmijë me hiperaktivitet, por nga ana tjetër ka dhe fëmijë me disleksi që kanë goxha problematika të thelluara sepse mund të kenë bashkëshoqëruese një problematikë gjuhësore, mund të kenë vështirësi me artikulimin, gjë që bëhet, le të themi, dinamike e gjithë trajtimi i problematikës në të cilën fëmia ndodhet. Nuk mundem dot ta ndaj, thjesht varet nga ajo çfarë fëmia paraqet, në nivelin në të cilin fëmia është, mosha në të cilin fëmia ka, sjellja, a është një fëmijë bashkëpunues apo është një fëmijë që tenton të refuzojë krijimin e marrëdhënieve që bëhet shumë e vështirë për terapistin për të krijuar atë, le të themi, raportin, le të themi, brenda terapisë, por edhe raportin njerëzor, sepse së pari ne duhet të krijojmë një marrëdhënie me fëmijën në mënyrë që ai të na lejojë për ta ndihmuar. Dhe kur fëmia nuk është pranues dhe është shumë refuzues, bëhet dyfish më e vështirë për ne si terapistë.
Qartë. Do me thënë, ka dhe raste kur vinë me vështirësi në të folurit që ju i merë një pastaj... Po. Mund tjetë disleksik edhe me vështirësi në të folur, a? Mund të ketë, po. Mund tjenë problematikat të bashkëshëruara. Si që shpjegohet dhe më përpare, shpesherë kur ne kemi një vështirësi gjusore, ose një vonesë në të folur, vonesë gjusore në një moshë të hershme të këfëmija, mund tjetë aji, le themi, këmban alarmit, ose sinjal alarmi që më vonë mund kemi prezencën e vështirësive në të nxënë. Kështu që kur nuk trajtohet vonesa gjusore në moshë të hershme, ajo vazhdon dhe përshkazohet dhe është bashkëshëruese e vështirësive në të nxënë, pastaj që janë disleksia, diskalkulia. Pra mund të kemi të gjitha këto që duhen trajtuar në moshën shkollore. Si pak i vështirë diferencimi mes një të folur e të vonë, që neve trombemi direkt për autizëm, dhe më pas mund të jetë, fëmia mund të mos jetë autik dhe fëmia mund të ketë një disleksia, po jo. Pra është një cak i vogël në diagnostikim, po jo. Duhet gjithmonë të bëhet diagnoza diferenciale, prandaj i vjet fokus gjithmonë në çdo rast, në çdo studim, në çdo trajnim që bëjmë, diagnoza diferenciale. Disa problematika të zhvillimit të fëmijës, problematika gjysore, i ndan një fije e holl nga njëra tjetra. Dhe nuk duhet vendosur diagnoza në mënyrë direkte ose të vendoset diagnoza pa që një bindur specialisti, sepse pa dashur duke vendosur një diagnozë që mund të jetë më e rëndë, prindi mund të ndihet absolutisht shumë keq, mund ta ketë shumë të vështirë te kalimin e kësaj dhe kur ti e thua një fjalë si specialist, është e vështirë për ta zhbërë atë. Pra ti mund ta ndryshosh diagnozën, por në përjetimin që prindi kalon, nuk zhbët më. Ai ka kaluar tashmë gjithë atë stres dhe ankth dhe ja ka përçuar fëmijës së tij. Kështu që duhet me patjetër të pritet deri sa të arrijet një konkluzion të sakt, në momentin që ne duam të vendosim një diagnozë tek fëmia. Edhe pjesa më e rëndësishme është si trajtohet disleksia në fund fare. Disleksia trajtohet nëpërmjet terapisë logopedike dhe terapisë me psikolog në momentin që ne kemi vështirësi që kanë le të themi ndikuar edhe nga ana emocionale tek fëmia. Pra janë ato specialistët që e trajtojnë për sa i përket pjesës terapeutike, duke realizuar gjithmonë detyrat e ndryshme që lidhen me leximin, me shkrimin, me gërmëzimin, me të mësuarit e koncepteve kohore, pra si ato konkrete, si ato koncepte abstrakte, me të kuptuarit dhe le të themi deshifrimit të koncepteve që janë të vështira për fëmijën, sepse mund kemi prezente dhe këtë që fëmia disa koncepte që janë që nuk i ka dëgjuar shpesh, të ketë vështirë për ti le të themi për të kuptuar, nuk arrin dot të kuptojë gjatë një bisede, të punuarit me përqendrimin, me aktivitete të ndryshme dhe sigurisht një ndihmë shumë e madhe Gerta është dhe ndihma e prindit në shtëpi. Sepse terapia është 1 orë në ditë, ja mund të themi është 2 orë në ditë. Por orët e tjera përpos pjesës së gjumit janë hapësira që fëmia e kalon në shkollë dhe me prindërit. Duhet një punë nga të gjitha anët pa diskutim, edhe nga mësuesit edhe nga prindërit në mënyrë që të arrihet një rezultat maksimal. Nëse ndihma e prindit nuk është, nëse prindi nuk bashkëpunon dhe vetëm asnjë terapi dhe pret që të bëjmë magji, ne nuk kemi një shkop magjik. Ne jemi terapistë që punojmë me fëmijën dhe ndërkohë kemi nevojë edhe për ndihmën e prindit në shtëpi. Pra, është një punë që bëhet nga të gjitha ambientet ku fëmia shkon. Faleminderit doktoresh, kënaqësi që ju kishim në studio. Ndërkohë të dashur miq, do të kalojmë në pjesën e tretë të emisionit. Qëndroni me Hipokrati. Pjesë të tretë e emisionit do t'ju njohim me lazerin Icon. Është një risi në teknologjinë estetike të dashur miq, i cili premton largimin plotësisht të celulitit. Do t'ju njohim me të me doktoreshën Brikena Duro, ajo do t'na e demonstrojë. Së pari doktoresha, komplimente për klinikën tuaj shumë simpatike, Golden Aesthetic. Jemi shumë kurioz të mësojmë se çfarë është kjo aparatur që do ta shohim për herë të parë për largimin plotësisht të celulitit Icon apo jo. Po.
Në shpjegoni pak. Ajku ndryshe nga lazerat e tjerë që qarkullojnë në treg, ka një specifik, ai bën një stimulim mikroalveolar, domethënë vepron në brendësi dhe jep rezultate në që në seancat e para. Pacientët domethënë që në 6 seancat e para mund shikojnë një përmirësim, një reduktim të perimetrit, përmirësim të celulitit dhe normalisht rezultatet deri në seancën e 10 ose të 12 që janë të rekomandueshme, janë rezultate fantastike. Domethënë në seancën e 6 ti shikon një ndryshim. E shikon, po duhen 12 seanca. Për mendimin tim, seancat duhet të ndiqen të plota, normalisht ndoshta edhe po të shoqërohem me një regjim ushqimor pak të kontrolluar, rezultatet do ishin shumë optimale. Mm-hmm. Sidomos tani para periudhës së plazhit, që të gjithë pacientët normalisht pretendojnë të ndihen sa më mirë me veten. Jo, unë prandaj kam ardhur, unë dua ta shikoj sepse patjetër që duhet të largojmë celulitin po, tani para plazhit. Po them dhe unë, tani është periudha ideale ku të gjithë pacientët e mi, me thënë të drejtën, e kanë provuar pajisjen dhe janë me të vërtetë të kënaqur. Në çfarë niveli vepron? Pra në nivelin e lëkurës. Atëherë, siç po të thoja edhe më përpara, vepron në mikroalveolar, do me thënë në thellësi. Mm-hmm. A i bën të mundur edhe veprimin mekanik me anë të robotuinësave, edhe veprimin lazer me anë të lazeri dhe ledit. Atëherë, lazeri dhe ledi bën të mundur shkyrjen e lokalizuar të celulitit, të indit adipoz, ndërsa ledi bën të mundur pastaj shërimin, përmirësimin, rritqarkullimin dhe ndimon në drenimin e toksinave. Me pak fjalë, kjo shkrin yndyrën në atë zonë ku ka celulit, apo e shpërndan? Atëherë, ajo e shkrin dhe ledi ndimon gjithashtu shërimin dhe uniformitetin shpërndarjen e të gjithë kësaj pjese adipoze e cila është punuar me anë të lazerit. Kur thoni shërim, do të thotë se ka pak dhimbje edhe duhet shëruar më pas? Pak fare ka dhimbje, por normalisht është e kontrollueshme dhe me anë të protokolleve të caktuara ne përzgjedhim edhe në bazë të ndjeshmërisë së pacientit atë nivelin e shpejtësisë ose të sasisë deprimit në mënyrë të tillë që pacienti të ndjejë sa më pak dhimbje. Nuk është i dhimbshëm, por çdo gjë është nën kontroll. Ka dhe shpejtësi? Normalisht veprimi është me gradacione, mm-hmm. Po kjo në varësi të seancave, normalisht në seancat e para këto gradacione janë pak më të ulta dhe me kalimin e kohës çdo gjë rritet gradualisht që të mësohet trupi. Të jetë sa më efektive normalisht në veprimin që do të realizojnë në qeliza. Qartë. Juve përmendët pak më parë, ju dëgjova në vëmendje, zvoglim perimetrit. Çfarë nuk kupton kjo? Atëherë, zvoglim perimetri do me thënë ngushtim. Është gjëja që kërkojnë shumica e pacientëve dhe... Në zonën e belit? Atëherë, perimetri belit, ka një veprimtari. Ai funksionon 40 minuta dhe 20 minuta fokusohet në të gjithë trupin. Ndërsa 20 minuta ne kemi zonat fokuse ku pozicionohemi për shembull në zonën e barkut, në zonën e siluetës, ngritjen e vitheve, celuliti, domethënë ka protokolle të caktuara në varësi të problematikës për shembull të trupit që ka pacienti. Së bashku me pacientin ne zgjidhim një protokoll të caktuar ku zgjidhim dy zona ose tre zona të cilat do të fokusohemi. Mm-hmm. Pastaj 20 minuta ne fokusohemi në të gjithë trupin dhe bën të mundur një limfodrenazh të përgjithshëm dhe shlirim të toksinave. Pra e filloni me gjithë trupin një herë, më pas fokusoheni tek zonat që i kërkon pacienti. Çfarë nuk kupton fokus në të gjithë trupin? Edhe në shpatulla apo nga barku e poshtë? Ajkuni ka një gamë shumë të gjerë funksionesh. Aje nuk bën, është ajkun laser med, do me thënë nuk është thjesht një aparatur estetike, por është edhe një aparatur mjekësore. Uh-huh. Ku në këto 40 programe ne gjejmë funksione nga më të ndryshmet. Që nga spazmat muskulare, relaksimi muskujve, problemet ose mund të përdore dhe në studio fizioterapie, me thënë të drejtën, mund të përdore në shtatzani për të... Përmirësuar këto edemat që mund të krijohen edhe nga akumulimi likideve, po edhe nga ngërçet. Normalisht për shtatzanat ka një protokoll të caktuar e cila nuk lejon punimin në zonën e barkut në mënyrë që të evitojmë ndonjë komplikacion dhe pse t'ia shkaktojmë këtë gjë pacientit. Që janë shumë interesante fakti që është multifunksionale si aparatur, se nuk është vetëm për heqjen e celulitit. Jo, nuk është vetëm për celulitin, është një aparatur 360 gradë, domethënë që mbulon. Mi përmend edhe një herë, të lutem, të gjitha të gjithë pacientët që mund ta përdorin këtë, cilat raste?
pacientët që mund ta përdorin janë në pothuajse të gjithë moshat, pasi aparatura nuk shfaq asnjë lloj komplikacioni. Fokusohet që nga fytyra, të cilat bëjmë trajtim edhe për zonën e fytyrës, sidomos tek pacientët që kanë pak edem ose fryrje, mund t'i ndihmojmë goxha me limfodrenazhin, edhe për shkakun para unë nga që bëj dhe mjekësi estetike, domethënë injeksione, mund ndihmon goxha edhe para injektimit. Tek pacientët që kanë pak edem, mund t'i bëj një seancë akun dhe pastaj mund filloj me një seancë mezoterapi ose një injeksion. Largon edemat. Po. Zakonisht rekomandohet edhe në kirurgji estetike post operative, do më thëmë pa, post operacioneve, mund të apërdori majkunin si në zonën e fytyrës që mund të realizohet një rinoplasti, një blefaroplasti, ashtu edhe në zonën e trupit, pse jo edhe në plagën post cezariane. Një muaj post lindjes, pacientja mund të vi dhe mund të trajtojmë zonën e prerjes cezariane në mënyrë që ta përmirsojmë dhe ta mundohemi që të zhduket sa më shumë pjesa e plagës. Dhe prandaj ka një funksionalitet të gjerë, nuk është thjesht celuliti. Vërtet. Mezi presta shikoj të them drejtën, se jam shumë kurioze. Edhe për mua është një kënaqësi të ta prezantoj. Tani kemi ardhur në sallën ku do të operohet lazeri Aikun në një paciente. Doktoresh, jam shumë kurioze të marr vesh. Pse vajza është veshur me këtë si rrjet? Atëherë, para praktikisht çdo fillimi të një seance të Aikunit, ne bëjmë një konsult me secilën nga pacientët, duke na shpjeguar pak historikun, nëse ka ndonjë problematik, në mënyrë që mos kemi sado që aparatura nuk shkakton komplikacione, të kemi një anamnezë përgjithshme të pacientit, si në mjekësi normalisht. Po mira, ka raste ku nuk rekomandohet, pra ka një kategori pacientësh të smurshë nuk rekomandohet. Pacientët që mund të kenë zhvilluar tumore në të shkuar në nuk është e mira, nuk aplikohet, pasi nuk i dihet ndonjë stimulim, ndonjë gjë, meqense bën një mikrostimulim alveolar, nuk ja këshilloj këtyre pacientëve. Pacientët normalisht që janë në laktacion kanë një protokoll të caktuar, të veçantë. Siç e thatë, ju nuk bëhet gjatë zonës së barkut. Barkut ose në shtatzani. Ndërsa pacientët e tjerë normalisht që nuk kanë komplikacione, nuk kanë smundje që mund të interferojnë gjatë trajtimit, janë të qetë dhe mund ta bëjnë në aparaturën pas një lloj problemi ose pas një lloj komplikacioni. Pra një anamnezë si fillim. Po. Më pas çdo pacient pajiset me veshjen e tij individuale, siç e shikoni, prandaj është veshja e bardhë. Çdo pacient në bazë të masisë së trupit ka masat e caktuara të veshjeve, medium ose large. Kjo veshje bën të mundur gjithashtu edhe ruajtjen, por edhe gjatë kohës së punimit me robot twinsa, rëshqitjen e tyre në pjesën e lëkurës. Ne jemi gati ta shikojmë. Ne kemi kontakt drejt për drejt me aparatin, gjë që e bën atë edhe shumë higjienik edhe për pacientët. Që ta super. Ta shikojmë pak? Sigurisht, do ju demonstroj mënyrën se si realizohet Aikuni në pacient bashkë me Paulën. Ne në momentin e parë që kemi pacientën, protokolli i caktuar që do të zgjedhim për pacientën në fjalë është një limfodrenazh i përgjithshëm për të gjithë trupin dhe më pas do të fokusohemi në zonat që ajo na ka kërkuar, zona e barkut dhe ngritja e vitheve. Shumica e femrave aty kanë probleme. Kanë problem. Prandaj, atëherë veprimi i parë që bëhet është ai veprimi stimulimi fizik. Do të bëjmë demonstrimin e Aikunit në paciente. Do me thonë do të fillojmë me bazën 20 minuta e cila realizohet me anë të robot twinsave. Bëjmë veprimin mekanik të cilat shkaktojnë 21.600 mikrostimulime. Do me thonë në krahasim me masazhin me duar është shumë herë më i shpejt. Kjo ishte një ndër pyetjet që unë doja të bëja. Çfarë diference ka nga masazhi me duar? Atëherë Aikuni prandaj dallohet në lazerat e tjerë sepse ka një veprim si ju shpjegova më
parë mikro, një stimulim mikroalveolar. Do me thënë që vepron në thellësi dhe shumë shpet, me një shpeci shumë të madhe. Sa stimulimet kryon? 21.600 stimulime. Çdo pacient i cili ka realizuar dhe trajtime, do me thënë me masaj mekanik, e kupton me njëherë diferencen me ajkunin që në seancën e parë të cilën ne aplikojmë. Pastaj, dua të shikojmë pak këto kokat e lazerit. Këto janë robotwinsat, ndërsa ai është lazeri, robodermi. Kush është lazeri? Kjo tjetra, ha? Po, Paula që na e tregoj pak lazerin, mënyrë që edhe mund t'ja u shpjegoj, si funksionon lazer dhe LED. Atëherë, prandaj janë tre koka. Dy janë për të bërë robotwinsat, veprimi fizik dhe mekanik, dhe lazeri më pas shkrirjen. Po. Kjo është koka e lazerit. Ky është lazeri, që së bashku lazer dhe LED veprojnë në lazeri ka një gjatësi vale 640 nanometra. Ndërsa LED-i ka një gjatësi vale 915, gjë që bëjnë të mundur bashkëveprimin e tyre së bashku për të dhënë rezultate sa më optimale. Dhe do me thënë eliminimin e vjamit të lokalizuar edhe në thellësi. Gjë që bëjnë të mundur stimulimin e kolagenit, elastinës dhe rigjenerimin totalisht të lëkurës së pacientit. Ka mosh të caktuar të cilës nuk i rekomandohet? Me thënë të drejtën, me qënë se është një pajisje mjekësore, jo vetëm estetike, realizohet në të gjithë moshat. Sepse nuk ka thjesht funksion estetik, ka dhe funksion relaksues të një masajji, ka funksion për pjesën e cervikales, për pacientet të cilët kanë probleme me cervikalen, mund të realizojnë probleme të cilët kanë lidhje me muskujt, një momente për shumë ku mund të shkojnë në palestër, kemi thjesht një ngërç në muskuj, mund të vi me ajkunin mund për një kohë minutash për 10 minutash, mund të punojmë dhe normalisht kemi një përmirësim të situatës. Prandaj ka një veprim 360 gradë, do më thëmë problematika të ndryshme, jo vetëm estetike, por edhe mjekësore. Ajkuni është një pajisje multifunksionale, nuk shërben vetëm për zonën e trupit, gjithashtu shërben dhe për zonën e fytyrës. Ne bëm sistemimin për zgjedhjen e programacionit që është për zonën e fytyrës dhe në bazë të problematikës së pacientëve ne mund të përzgjedhim protokollin e caktuar që do të zbatojmë në secilin pacient. Siç u shpjegova më përpara, sidomos pacientët postoperator, sidomos që kanë bërë një ndërhyrje rinoplastike, blefaroplasti ose ndonjë të cilët kanë problem akumulim, edem të fytyrës dhe më pas do t'i nënshtrohen injeksioneve, ne mund të realizojmë një trajtim me ajkun për të eliminuar këto edema dhe për të bërë një drenazhim të gjithë zonës së fytyrës. Po shoh aty që thot qafë dhe fytyrë largimi ujërave, apo jo? Po. Drenazhim. A bën dot heqjen e qafës kësaj pjesës po, me anë të yndyrore që disa, akumulohet këtu? Me anë të disa kokave specifike, ne mund të punojmë dhe zonën poshtë double chinin, që quhet në gjuhën e mjekësisë estetike, dhe normalisht ka një protokoll prej 6 seancash dhe minutazhi është në varësi të sa depozitim kemi në pjesën në pjesën e poshtë nofullës, po. Do me thonë, ju ndryshoni vetëm kokat e kësaj. Për momentin, jemi me kokat e trupit. Atëherë, si do procedojmë me pacientën që e keni këtu? Do vazhdojmë pas, më pas, i bëm gjithë trupin. Më pas? Më pas, do të fokusohemi në zonat fokus, si që shpjegova më përpara, të cilat i përzgjedhim anë të pacientit. Barku dhe vitet. Në pacientën në fjalë. Dhe më pas kalojmë në normalisht në veprimin e lazerit dhe të LED-it, pastaj në zonat të cilat jemi fokusuar. Pjesa më e madhe e pacientëve, zonat që kanë fokus është barku, pjesët e kohëshve, sepse normalisht se pjesa e brendshme e kohëshve sidomos më i lokalizuar aty dhe normalisht kemi edhe meshkujt që mund ta realizojnë dhe meshkujt. Kjo është një veçori, nuk bëhet vetëm për femra, por edhe për meshkujt, sidomos pjesa që është i jet, që kanë depozitim meshkujt për atë pjesë ankohen më shumë për ijet. Po, dhe është zona specifike ku... Doktoresh, a ka një moshë të caktuar që e preferon më shumë? Me thënë të drejtën, gjatë stinës së verës, moshat që kanë kërkuar
kategorikisht shumë është nga mosha 30 deri në moshën 45 vjeç. Kjo është periudha ku shfaqet më shumë stresat diamore në trup. Sepse normalisht pastaj moshat e tjera mund të kërkojnë më shumë pjesën terapeutike, domethënë ndonjë veprimtari të fizioterapisë ose probleme të cervikales, pasi nuk është se janë shumë të fokusuar në pjesën estetike. Por normalisht ai limfodrenazhin e shërben gjithë ai 20 minutë që i parë. Dhe pastaj minutazhin tjetër mund ta përdorim për problematika që secili pacient shfaq si më të domosdoshme. Sa po përmendët dhe cervikale? Po. Si funksionon me këto kokat bëni masazh në pjesën cervikale? Po, me anë të robot twinsave realizohet sepse është një veprim më shumë mekanik pjesa e cervikales dhe normalisht pastaj me pjesën e ledit rekomandohet vetëm një zonë shumë e vogël në pjesën e shpatullave që bën të mundur edhe eliminimin e ndonjë depozite të vogël diamore. Por normalisht është një protokoll specifik që e përzihen edhe në bazë të strukturës së pacientit sepse çdo pacient ka karakteristikat e tij veçanta. Dhe normalisht mundohemi që së bashku të përzjellim një protokoll që të ndihen sa më mirë dhe rezultatet të jenë sa më efektive. Në fund të tij mbaruam me dy kokat e para që është pjesa fizike, pastaj do vazhdojmë me lazerin apo jo. Marrim kokën tjetër dhe operojmë pjesën e barkut që është Paula do na demonstroj lazerin, i cili vepron me anë të dritës LED dhe lazer, siç u shpjegova më përpara, lazeri bën të mundur shkrirjen e indit të adipoz të lokalizuar, ndërkohë LED-i bën të mundur përmirësimin, shërimin dhe stimulimin e rigjenerimit të lëkurës. Të dyja së bashku bën një bashkëveprim fantastik, sepse veprojnë në të njëjtën kohë, plotësojnë njëra tjetrën. Njëri shkrin, tjetri shëron. Domethënë edhe sasia ekologjike kolagjenin të prolluar dhe elastinës normalisht është për të përmirësuar atë qelizat dhe për të përmirësuar konsistencën e lëkurës duke i dhënë një pamje sa më uniforme. Gjithashtu duke vepruar edhe tek celuliti, i cili është një nga problemet më madhore. Më madhore tek femrat. Doktoresh Brikena, një pyetje kam. Juve përmendët pak më parë faktin se si mund ta nisësh me një gradacion të ulët dhe më pas me të lartë. Juve me vajzën me çfarë gradacioni keni operuar? Atëherë, me thënë të drejtën, në seanca sepse vajza nuk është seanca e parë sot, ka bërë seanca të tjera dhe në fillim ne kemi filluar me gradacionin 4, me lazerin. Dhe kemi arritur gradualisht deri tek 10-ta në zonat të caktuara, sepse jemi drejt përfundimit të seancave. Dhe me thënë drejton, në seancën e parë çdo pacienti duket diçka e re, dhe normalisht ne nuk duam ta ngarkojmë shumë. Pastaj normalisht edhe lëkura dhe pacienti fillon të mësohet edhe me dhimbjen, po. Dhe gradualisht kjo ngritje nuk është se ndihet shumë tek pacienti si një dhimbje e padurueshme. Është thjesht një ngacmim, por që është i suportueshëm. Cili është rezultati që ne presim dhe konkretisht tek pacientja si ka qenë dhe çfarë rezultati ka marrë me që ka ardhur disa seanca? Atëherë, pacienta në përfundim të këtyre seancave, meqense edhe sot është seanca e fundit, kemi pasur një përmirësim goxha të dukshëm, ngushtim të perimetrit. Pacientin në fjalë ka pasur një ngushtim 5 cm, por ajkuni arrin në edhe 5.6 cm maksimumi ose 6 cm. Normalisht e ka shoqëruar edhe me një regjim ushqimor, do me thënë ka konsumuar shumë ujë, sepse gjatë gjithë kohës që ne zhvillojmë si palestër, si trajtime, mirë është që pacientit të pi sa më shumë ujë. Pasi ndihmon në oksigjenimin e trupit dhe normalisht edhe përmirësimin e qarkullimit të gjakut, të likideve. Përveç përmirësimit të ngushtimit, kemi përmirësuar goxha pjesën e celulitit, tonifikimin e vithave, do me thonë të shumicën e idealeve që pacientja kishe, kemi arritur të realizojnë. Do me thonë, rezultatet janë të jashtëzakonshme, mund të themi që mund të krahasohen dhe me palestrën. Po, krahasohen dhe me palestrën, normalisht ajkunin është rekomandueshme, bën dhe pacientët të cilët bëjnë palestër, ose balerinët, ose sportistët për të larguar edhe një definim sa më të mirë të muskujve, të cilën ajkuni e bën shumë mirë definimin e muskujve. Dhe përveç pjesës estetike, kemi arritur gjithashtu edhe një përmirësim të mënyrës së jetesës, sepse domethënë tani në verë të gjithë kërkojnë një trup sa më perfekt, pas dimrit me jetën sedentare. Kështu që tani pacientja është gati për plazh, mund të themi, dhe normalisht ne rekomandojmë që një herë në muaj ajo të kthehet në klinik dhe të bëjë një seancë mirëmbajtje në mënyrë që të gjithë këtë trajtimin që kemi realizuar ta vim ta ruajmë rezultatin. Do të thonë me 12 seanca unë mbaroj punë këtu.
I hej celulitas. Sa, sa, je shumë mirë. Pastaj shikojmë gjëra tjetër. Mirë. Doktor Resha, unë nuk di se çfarë mund të themi tjetër, mendoj që i zarova gjitha pyetjet e mia, ka ndonjë tjetër gjë që e lam pa përmendur? Me thënë të drejtën, i përmendëm gjërat më kryesore rreth ajkunit. Normalisht më mirë lejm secili pacient të ketë një eksperiencë të tillë, sepse çdo pacient në mjekësi nuk reagon njësoj, pasi metabolizmat janë të ndryshëm, edhe përgjigjja ndaj trajtimeve, ndaj mjekimeve është ndryshme. Ja lëm pacientit në dorë që ta provojë të japë vendimin dhe vlerësimin. Mirë, miq të dashur, neve do ta mbyllim këtu. Faleminderit për shpjegimet, doktor Resha. Faleminderit dhe ju. Ishte një kënaqësi që ishim në klinikën tuaj simpatike Golden Aesthetics. Miq të dashur, e kemi mbyllur këtu bisedën dhe pjesën e tretë e emisionit Hipokrati. Neve do të takohemi sërish javën që vjen në po të njëjtën orë këtu në Top Channel. Faleminderit që na ndoqët.